Drita ndajti do të kryej 25 vite burg, kështu është shprehur këtë të hënë gjykata e apelit e cila la në fuqi vendimin e gjykatës së Elbasanit për bashkimin e dy dënimeve ndaj Dajtit në një dënim të vetëm me 25 vite heqje lirie. Ndaj Drita ndajtit rezultonin disa dënime, teksa në vitin 2004 ai u dënua me 20 vite burg për vrasjen e biznesmenit Agim Beqja dhe më pas me 9 vite burg për arratisjen gjatë procesit gjyqësor për krimin e parë. Të dy këto dënime gjykata ja konvertoi në një të vetëm me 23 vite burg. Ndërkohë në gusht të 2009-s, Dajti ekzekutoi 4 efektiv policie në Durrës, të cilët kishin shkuar të arrestonin pranë pistes Iliria. Për këtë krim, Dajti u dënua përfundimisht me burgim të përjetshëm, por më pas masa e dënimit u zbut me 25 vite heqje lirie. Të dy këto dënime gjykata e Elbasanit i konvertoi në një të vetëm, duke lënë në fuqi heqjen e lirisë për 25 vite për Drita Ndajtin. Në atë kohë, nisi një hetim për 3 nga 5 gjyqtarët që votuan pro uljes së dënimit, por me ngritjen e SPAK, ishte ky institucion që vendosi pushim të hetimeve. Vlen të theksohet se çështjes mund t'i bëhet rekurs në gjykatën e lartë.